Emri i tij është përmendur deri në të përditshme e famshme dhe New York Times. Ai është një ndër kuzhinierët më të mirë në Rom. Po flasim për mjeshtrin shqiptar të gatimit, Fundim Gjepali, i cili me artin e tij bën bamirësi në vizitën e tij të radhës në Shqipëri. Ka gjithmonë një solidaritet të habitshëm midis tyre. Ndoshta kjo edhe për vetë merit të ushimit, bashkimin në tryezë, i të cilit i afron më shumë njerëzit. Altin Prenga dhe Fundim Gjepali ndajnë me njëri tjetrin shumë të përbashkëta. Të dy janë kuzhinierë të klasit të lartë, vinë nga shkolla italiane e kuzhinës, por mbi të gjitha nuk janë vetëm kuzhinierë të mirë, por edhe njerëz të cilët dinë të ndërthurin mirë profesionin me rolin për një shoqëri më të mirë. Ky është dhe motivi që i ka bashkuar në kuzhinën e mrizit të zanave, restoranti i cili tashmë gëzon një emër të lavdërueshëm në Shqipëri. Altini, Fundimi dhe miku i tyre Ismail Ademi, përfaqësues i organizatës Agora në Itali, e cila merret me tematikat e emigracionit, janë këtu për të servirur një drekë bamirësie, paratë së cilës do të shkojnë në ndihmë të ngritjes së kurseve të gjuhës shqipe, kryesisht blerjen e abetareve për fëmijët emigrant në vendin fqin. Pas pak kjo sallë ngrënie e reduar këndshëm do të mirëpres mysafir të veçantë. Këtë herë, ata nuk do të jenë klientët e zakonshëm, por do të ulen në vendet e rezervuara për ta, me një mision dobiprurës. Ja pse gjithë ky nxitim sot në kuzhinë është më se i justifikueshëm. Prandaj shumë i sinqert është gjithmonë nismetar, duke luftuar kundër shumë vështirësive se nuk është shumë e thjeshtë me organizuar gjëra të natyrës në Shqipëri. I njohës për Fundimin që ka gjetë kohën më ardhë me praktikë 2-3 ditë aktivitetin e tij në Itali me ardhur në Shqipëri me bashkëpunu bashkë. Ka qenë një eksperiencë shumë e bukur, faleminderit gjithëve. Fillimisht radhën e kanë antipastat. Pjata e parë servirur është krem fasule, gjethe dafine dhe nerva derri. Përpara se të ishin duart e arta të kuzhinës, fillimisht ai e ka nisur punën si emigrant duke larë pjatat. Fundimi, babai i dy vajzave, ishte vetëm 15 vjeç kur la vendlindjen e tij shijakun për të emigruar në Itali. Fillimet janë në fillim si gjithë emigrantët e tjerë, dhe pastaj pata fatin të afrohem restoranteve. Dhe shefi atëherë një personazh shumë i famshëm. Për kohën ishte i aftën pa tha, ti aft nuk më trish më të dy muaj tek pjatat pastaj në kuzhinë. Pastaj u mosh 23 vjeçare, më mori një lokal shkollë duke bërë stazh dhe nga ty e zonja më tha, tu më ronde stazhin një ditë ti do rish me ne. Pas shkod mësova aty pastat, pastaj tek mishi, peshku, pasticherë. Në dy vite pata një rritje profesionale të jashtëzakonshme dhe u bëra pikë referimi një moshë shumë të re. Pas pjatës së parë të antipastës, tortë me qep të kuqe, djathë kaçkavall dhe shafran, një shije sa bio, aq edhe moderne. Duke mbetur tek Fundimi, ai sot është një nga kuzhinierët më të kërkuar në kryeqytetin italian. Aq sa në shenjë respekti për punën e tij në restorantin ku punon, i janë ofruar edhe aksione në minorancë. U transferova tek restorant Antico Arco në vitin 2008. Fillim si një provë, zakonisht që bëhet në gjithë punët, si një provë. Ato kërkosh një njëzë vend shafu, ishte akoma 26 vjetës, 27 vjetës. Një shef ku më pan nivelin tim profesional dhe më thanë je i aftë më bërë më shumë se aqë sa që duham në nga ti dhe më thanë pas disa muaj që du t'jesh shef ekzekutiv jani. Pas antipastave, pjata e dytë shoqëruese është pikërisht një ide e ti. Vez, kos, lulilakër dhe tartuf të zi. Pjata më përfruar mund duket një qesharaka, për është një pjatë që unë këmë bërë quatë vez e kos dhe tartuf. Një pjatë tradicionale shqiptare e modernizuar, se dhe thëmë kështë duke si një vezë e skuqër. E kanë përfyqër shumë se është diçka që një shqie që sa kishin
parë, asnjë, sepse nga thartira e Kosit, tani po e bëjmë me lule lakre, ka atë shijen e vet dhe ajo, e tartufi bar, tartuf dhe Kos, më thonë mundin gazetarët, po kërkoj dhe shikoj. Por surprizat që 2000-shtrat kanë menduar nuk përfundojnë këtu. Si ky gatim këtu me shepk, patatet e lëngështuara të shuara me verë të kuqe, befasues në shijen që sjell. Apo kjo fileto gici shoqëruar me mjalt pak pikant dhe tort brokoli, ku nuk ka si të mungoj edhe vera autoktone e kallmetit. Në fund janë ëmbëlsirat. Fillimisht një sorbeto në sheg, dhe më pas torta me kos dhe sheg të egër, si dhe torta me gështenj, meringa dhe kakao, një mrekulli. Unë e shikoj, kam dy vajzat vegan, nëse në Rom do të kishte një shokjat që mëson të shqipen. Në këtë moment që ato janë 3 vjeç dhe 4 vjeç, do të ishte diçka shumë e mirë. Nga që s'ka, sepse një duhen fondet papara, si në qytet si Roma, të mash një shokjat, një jo fitim prurëse, e shumë e vështirë. Se unë shikoj ka njerë ku vi, u thoi shpesh në Shqipëri në aeroport, fëmi shqiptare që shikojnë, mami që të thot ajo e shkura, shu, ja thënë në gjuhën e tyre, angleze o italisht, dhe unë duke t'i shka rëndë. Ky ishte vetëm një takim i parë, të tjerë priten të zhvillohen në vazhdimsi, ashtu si që ja kanë dalë mban në punën e tyre. Altini, Fundimi dhe miqtë e tyre kanë shpresë se kjo ide do të ndihmojë sadopak në jetën e fëmijëve emigrantë. Ndoshta tashmë me një rrugë e cila ka nisur dhe që do të vazhdojë më tej me projekte të reja.